Deputeti i Partisë Socialiste Plerend Ndreca ka dalë pas më shumë se 4 orësh nga ambientet e SPAK, ku mori pandehur për akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. Akuzat lidhen me procedurat për rekonstruksionin e 4 komisariateve në Shqipëri, ndërkohë që Ndreca ka mbajtur pozita drejtuese në Ministrinë e Brendshme, si sekretari i përgjithshëm. Pas pyetjeve nga prokurorët, ai deklaroi se kishte kërkuar të jepte shpjegime dhe se ishte njohur me akuzën, por qëndrimi i tij lidhur me të do të jetë në një moment tjetër. Çështja e korrupsionit lidhur me tendrat e rindërtimit të komisariateve të policisë që përfshin deputetin socialist Plerend Ndreca u bë publike fillimisht nga një auditim i kontrollit të lartë të shtetit. Pas auditimit, KLSH bëri kallëzim në SPAK, duke nxitur hetimet. Më herët prokurorët e SPAK morën në pyetje ish-ministrin e Brendshëm, Sandër Leshaj, si person që ka dieni për çështjen e tendrave nën hetim. Plerend Ndreca ka mbajtur poste të rëndësishme në qeverinë Rama, përfshirë sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit. Ai është akuzuar më parë nga opozita për një tender abuziv prej 28 milion eurosh për uniformat e policisë së shtetit, por hetimet atëherë përfshin vetëm zyrtar të thjeshtë të Ministrisë së Brendshme, dhe jo ish-ministrin Leshaj apo Ndrecën.